i lindjes mesme, keni studuar, keni studuar edhe saj. Si e shikoni këtë perspektivë për cilën po flasim? Pra për plasin i Iranit dhe Izraelit në këtë moment që të dy betohen dhe përbetohen për hakmarjet forta me njëri tjetërin. Në fakt, shumë ekspertë thonë se Irani sulmoi me raketa Izraelin për shkak të pas vrasjes Hasan Nasrallah për të shpëtuar një farë mënyrë fytyrën, pra jo se donte realisht një luftë me Izraelin, po për të shpëtuar fytyrën përpara iranianëve vetë, po dhe lindjes mesme. Unë prapë do të thoja se është një gjendje e tensionuar dhe pa i kompromituar. Ju dëgjoj, ju dëgjoj, pasaj do ta ketë fjalën zonja Zhulalit, na thotë në shtrimin e saj. Po. Mendoj se gjendja është pare koklavito e ndelikuar, sepse nuk mund të flirë dhe në për një goditet njëri pas tjetrit, ose njëri kundër tjetrit. Por janë disa historit, si nga ana e Izraeli, si nga ana e Irani, si nga ana e lindjes mesme, që zotri Osmani përmblodhi me një fjali që edhe unë e shikoj se po bëjë një reformimi lindjes mesme, sepse në base dikujt nuk intereson kjo gjendje paqeje në lindje mesme, e cila ka ekzistuar deri në fillimet e shekullit 20. Prandaj, unë e shoh se vazhdimësia e kësaj lufte do të vazhdojë, qoftë me fjalë ndërmjet politikave, politikanëve të ndryshëm, qoftë nga Izraeli, qoftë nga Irani, por e shoh se do të jetë në teren, duke qenë një si i më shumë nga në kulturës që jam marë, duke qenë vizitues, ose kam vizituar Iranin, Sirin dhe Libanin dhe njëf nga afër, dhe jam marë më shumë me qëshën kulturore, por edhe gjendja politike më ka interesuar për shakë se është pjesë e studimet mija si orientalist. Prandaj, unë do të thoja se kjo gjendje nuk është e letë për të kaluar nga dyja palët, dhe ati që përvuajnë më shumëti, përvuajnë popullësia civile nga gjitha vendet e përshira, qofë në Izrael, qofë në Liban, qofë në Palestinë, qofë dhe në Iran, dhe këtu do të shtoja një shprej shumë burë të ishë president të Bosnjës, Alija Izetbegović, i cili ka thënë se nuk ka popuj të këshin në botë, po ka popuj të sunduar nga pushtetar të këshin, nga njës këshin. Dhe kjo gjendje do të shikoja me pesimizëm për momentin që të reguloj gjendja, por Zoti bëm regulli, shpresëm që të qetësojnë gjakrat, qetësojnë urat. Zonja Zhulali? Po,